Ora 7. Alarmi bën. Qupi gjumit. Qeli syt. Për kafe bëtëtoj. Qupi gjumit. Ti qupi gjumit. Fillojmë ditën me ngjarje, kafe, llafe dhe plot storje interesante. Qupi gjumit. Ti qupi gjumit. Me Nitën, mëngjesi në syri. Çdo ditë, e hënë deri të premten nga ora 7. Po ma dhe një macchiato thuj të lirë. Qeli syt. Për kafe bëtëtoj. Fillojmë ditën me ngjarje, kafe, llafe dhe plot storje interesante. Me Nitën, mëngjesi në syri. Çdo ditë, e hënë deri të premten nga ora 7. Mirë mëngjesi dhe përshëndetje për gjithë ju, jemi në prag vikendi, kështu që lumëtëria është në maksimum. Apo, sepse do të kemi një vikend të bukur po besoj, edhe moti do t'jetë premtues gjatë vikendit, e kemi mundësi pak më mirë me shiju, ashtu jo sikurse sot, sepse sot është ditë jo e bukur, ky mëngjes nuk ka qenë shumë i bukur, përsa i përket motit, po kjo absolutisht do të me qenë sfidë për neve. Kemi më folë sot për librat, sepse është dita botërore e librit. Kemi mundësi më folë për tituj të ndryshëm, memare dhe rekomandime që sigurisht do të premë të na vijnë prej librari të morit. Në të njëjtën kohë kemi realizuar edhe disa intervista cilat kemi me pas mundësi me ndjek në emisionin tonë të mëngjesit, do ta kemi sigurisht gazetarën, shkrimtarën dhe njerit përkthyese Nieva Tiço, me cilën kemi realizuar një intervistë nëpërmjet Skype. Po do t'jetë prezente në një farë forme në emisionin tonë të mëngjesit. Po ashtu do të kemi një shkrimtar të ri, i cili ka fitu garën për shkrimtarët të ri dhe ka kriju një prallë shumë të mirë, cilën e ka rikthy në libër, një shtëpi botuese e ka rikthy në libër. Kështu që kemi mundësi me fol më shumë sot për librin. E di që shumë për jush, sidomos koha e pandemisë, e karantinës, na ka ndihmuar në një aspekt të leximit në këtë rast, dhe keni pas mundësi me botimet të ndryshme, prej aty në ma klasike edhe deri tek ato ma modernet, po na kemi pas edhe disa mundësi më folë për librin. Jo rastësisht e zgjedhim librin për më folë, po sot është dita botërore që ne duhet me bo edhe një hap tutje. Këtë rast, sot pyetja për ju është se sa libra i keni në bibliotek, tash në bibliotekën familjare kuptohet, edhe tash kemi fillu me i pas ato këndet e librave, ndonë se edhe ma heret kanë qenë, po ta që në formë pak më meredim, pak më të mirë. Shumë pas kam popull allergjik në liber. Jo, më refita disa njëri është që lexojnë, pse kështu jo hiç janë allergjik në liber, kërkesat janë rrit për librat. Tash nuk e di, është pjesë e marketingut, me thonë që unë jem si intelektual. Are e qesin ato thanjet në për Facebook, Insta Story këtu, dhe më folë për libër. Një ka për atyne që lexojnë, kemi pas shembuj shumë të mirë këtu në emisionin tonë të mëngjesit. Ka për atyne që i kanë vendosur vetes sfida që me i lexu 100 libra brenda vitit, edhe si sfida me violën që ka qenë, apo si sfida tjera që lidhen me shëndetin, po në këtë rast vetëm për librin. Për shembull, unë 100 libra se besoj që kisha mujt me i lexu për shkak të limitit të kohës, po kjo nuk mundet me e bo diferencë. Domethënë gjithmonë duhet me ndo një kohë që na me lexu. Rekomandohet që leximi të bëhet gjatë orëve të mbrëmjes për shkak të qetësisë, domethënë çlirohemi nga ajo pjesa e stresit të ditës, e akumulimit ditor, dhe mundemi me u rikthy librit.
Sado faqe që mund të lexojmë janë të mira edhe për trurin në këtë rast. Sipas disa biografive të shumë shkrimtarëve botnor, po edhe atyre që kanë shkruar autobiografi në këtë rast, po du me theksu një politikan, Barack Obama thoshte që ka qenë student i mirë vetëm për shkak se ai është zgju çdo herë në orën 4 mëngjes, edhe ka arrit me lexu edhe me mësu në atë orë, sepse mendohet se ora 4 deri në orën 6-7 mëngjes janë orët më efektive për me absorbu sa më shumë informacione. Qeveria ta shpëtoj kemi bo i automatik se manualin s'pi lexon kërkush. Po, Fit, mire tha dhe këtë pjesën për manualin edhe automatikin edhe po më kthen të një temë që duhet tjetër me diskutu, ta shumë libra edhe në platformën online, kujtojmë që vitin e kaluën pikërisht panajiri librit në Tiranë, që është një panajir i përveçshëm, edhe në Kosovë është i përveçshëm, me les 2 herë është brenda muajit prill dhe muajit tetor nëntor, po në Tiranë zakonisht bëhet në fund vit, domethënë në nëntor, edhe ka qenë platforma online ku secili ka pas mundësi me u fut në një aplikacion që e ka marrë edhe me porosit libra. Po ndryshe është kjo manuali, ndryshe kjo pjesa automatikit. Ti pa mërë të fundit në pjesa manual 150 faqe, ta pret me ta lexu dikush, a? Po mërë Fit, e lexojnë qysh mëre, 150 faqe po doket shumë? Jo, mëre Fit, ka njerë që lexojnë shumë ma shumë. 150 faqe në ditë nështë, ose 200. Më varë më dhënë sa i ka vendos limit. Nëse ke vendos limit me i lexu 100 libra brenda vitit, atyre 200 faqe, 300 faqe në ditë dush me i lexu. Kështu që, betëm të pjesa e librit manual në këtë rast. Është mirë me pas librin dorë edhe me lexu se për mu të paktën nuk ka sens me lexu librin në platformat elektronike. Nuk më bën mundi mirë. Kam fillu komentet e parë Platori, në këtë rast me Rita. Mirëmëngjes Nita, mirëmëngjes edhe për ty e dashur, pash një vikend bukur, më trego për pjesën e librave, sa ke mujtë me që je jashtë vendit edhe ke fëmijë të vegjël, ne teksa kemi realizu edhe rubrikën e librit tek libraritë Omori në kompaj që kërkesat për gjithë bashkëdhetarë, sidomos për fëmijët janë që të blejnë libra që ju mësojnë alfabetin e gjuhës shqipe, të lexojnë me abetaren, të lexojnë pas abetarës. Kemi mundësi sot përgjatë rubrikës librit me i përcjell edhe ato. Naili thot mirëmëngjesi Gjakova ime bukur, ju uroj një ditë të mbarë të gjithëve aty në studio dhe të gjithë teleshikuesve të televizionit, edhe Fetën e përshëndes me këngën Çupi Xhumit. Jeni të shkëlqyshëm. E Fetja me siguri është bashkëshort, ja, dhe halon nuk ka zgju prej Xhumit me ta bu kafe. Çumë të plaj sytë e faqet e dhomë të quhet spillo. Çum. Me dhumë, more, si sot ditë e Xhumit, lej njerëz të fit le të flajnë, le të knoqën. Këtë rast Naili duke dërgu mesazh po mdokët bashkëshortes për me abu kafen, po mas miri, jo në këtë formë që shpo thot Fita, pak sa i vrasht, Çupi Xhumit loj faqet, jo, në këtë rast bë një kafen, dërgoja të shtrati, shoja emisionin tonë edhe pse jo, që një mëngjes i bukur edhe pak sa romantik. Rigoni, Rigon, ka ko që sa ka shkru këtë javë, ke qenë më pak aktiv, me siguri e ka zënë Gjumi, sepse Rigoni është në kanat, edhe gati çdo mëngjes është teleshikuesi ju një rregullt. Mirëmëngjes u popull i dashur, mirëmëngjes edhe për ty Rigon, paç një ditë mbarë bukur, një vikend të mirë mbi të gjitha. Më tregoni pak për libra, sa libra i keni në bibliotekën e juaj familjare, a keni kqyrë ndonjëherë, a keni numëruar ndonjëherë, a keni bën ai garme ndaj kënd, kush ka më shumë libra në bibliotekë. Po vazhdoj tutje me një tjetër koment. Mirëmëngjesi Nita, faleminderit për energjinë pozitive që po dhuroni përmes emisionit. Faleminderit, po një me energji kështu në mëngjes se pas ditëve fort marshon. Hecëm tipi mazitës apo tipi mbrëmjes. Imagjinoni me qenë në emisionin e notës në televizion. Me siguri nuk e kam energjinë e njëjtë. Faleminderit që ju më jepni energjinë, sepse kur shoh që jeni aktiv më mëngjes edhe pëlqen emisionin ton, ku mas me marrën energjinë pozitive për josh? Kush mërë pozitiv të janë? Pse Fitë jam pozitive una? Jam pozitive, jo me Covid. Covidin e kemi kryna, po jam mërë shumë pozitive, vetëm tis po më shë si pozitive. Vetëm si negative po më shë. Kemi shumë hapsin me full për librat sot, edhe nëse keni mundësi, juve që ndodhen në Gjakov, keni mundësi me ndo një libër prej bibliotekës ju, nëse keni me të vërtet shumë, ose keni libra që jam përsëritur, për shembull janë seri libra që ndoshta edhe dikush ju ka dhuru, po edhe ju e keni blenë të njëjtën kohë, mundi me ndo atë libër, ose edhe që e keni lexuar e rilexuar,
mundi me ndoa me të tjerë që kanë nevojë për librat e juaj, edhe mundi me e dërgu në bibliotekën rajonale Ibrahim Rugova. Sot është mundësia, jo vetëm, keni mundësi çdo herë ta bëni këtë, po sot në ditën ndërkombëtare të librit duhet me u tregu pak më tepër të dashur për këtë pjesë, edhe mos me harru që një bibliotekë në vendin tonë ka nevojë për libra të cilët lexues të bibliotekës duhen me i pas. Në këtë rast, nevoja mendoj që është më shumë tek pjesa e librave që janë bestseller dhe që lexohen si pjesa e romancave. Po, gjithsesi çfarë do zgjedhje që bëni ju për bibliotekën është në duart tuaja, një mundësi e mirë për t'u tregu human edhe në prag të përfundimit të muajit, pse jo, mendoj një libër shumë të mirë. Unë thashë kemi mundësi me fol me shumë që kemi të ftuar këtu në studio, do të flasim pas pak me një voglush i cili ka arritur që të jetë një ndër shkrimtarët më të rinj të vendit tonë. Dhe si ka arrit këtë përmes një gare, po për te gares është gjithçka, sepse është talenti, është dëshira për me shkruaj, është imagjinata, për këtë do të flasim pas pak me Klementin. Po fundoj edhe të tjera komente këtu. Sa i përket librit, burri është aktiv me lexu on Majo. Merita, po pse nuk po ja bën edhe ti vetes një orar për me lexu? Unë di që nanat kanë shumë angazhime brenda familjes, sidomos kur është puna tek fëmijët, ndoshta edhe ato oraret e gjumit, edhe nuk përfundojnë gjithçka me orarin e tyre të gjumit, pastaj vazhdojnë pjesa tjetër e aktivitetit, po sido që t'jetë, do t'ishte mirë me nda një pjesë të kohës me lexu edhe libra që janë shumë të mirë edhe shumë atraktiv, edhe nuk është që të ndosit. Nuk po flasim për librat filozofik që ndoshta kërkojnë pak më shumë fokus, pak më shumë vëmendje nga ana jonë, po mundem me lexu libra të tjerë që janë thjesht shumë të mirë. Na kemi pas rast me pa javën e kaluar në Ikigai, disa këshilla që na ndihmojnë për jetën, po ashtu edhe kësaj radhe do të kemi disa libra që janë shumë praktik, dhe sot librat praktik po të paktën po blehen shumë, nuk e di se sa kanë arritur me u lexu prej atyre që i blehen, po në të njëjtën kohë mund të më ndihmu në disa detyra dhe obligime që na mund mi pas gjatë ditës edhe mund me arrit një farë lloj perfeksioni në këto. Ka shumë libra të mirë edhe për femrat e jashtëzakonshme që çdo ditë punojnë, në këtë rast për nënat si ju, është një libër cilin e rekomandoj shumë, libri për vete i gazetares që ne do ta kemi nëpërmjet Skype-it i Vatiçës, po ajo ka përkthyer edhe një libër shumë të mirë që është Madame Chic, gjithashtu është pjesë e këshillave këtyre praktikave ditore që na mund të kemi pjesë tonën. Po shkojmë tani të shohim, sepse është fillimi i ditës, me siguri mendoni se çka keni më bëu për drekë, është një rekomandim shumë i mirë, edhe pse ndoshta pak më kalorik se ditëve tjera, po sido që të jetë jemi në prag vikendit, kështu që edhe kalorit tolerohen. Po shkojmë në recetën e ditës dhe do të kthehemi pas pak me Klementin në studio. Lazanjë ndryshe. Koha përgatitjes 60 minuta. Përbërësit për 6 persona. 500 gram petë për lazanjë të njoma. 500 gram gjizë me krip. Një gotë qumësht. 250 deri në 300 gram spinaq. 150 gram domate. 4 luk pesto genovese ose nëse nuk ju pëlqen, 100 gram djath parmigiano i grir ose çfarë do djathi tjetër. Vaj ulliri, krip e piper sipas nevojës. Një vezë dhe një e dyta gotë qumësht për t'ia hedhur përpara se të piqet si dhe borzilok të freskët. Përgatitja. Ndezim paraprakisht furrën në temperaturë 200 gradë. Pecët e lazanjës i përvlojmë për pak sekonda në tenxhere me ujë të valuar të kripur. Në një tas përzihem me pirun gjizën, gjethet e borzilokut dhe peston. Shtojmë qumshtin, i përzijmë me luk druri, e rregullojmë për krip e piper dhe e lëmë më një anë. Presim domatet në mes ose në 4 copa, kurse spinaqin e grim me dorë ose thik. Lyejm taven me pak vaj ulliri, hedhim pak nga kremi me gjizë dhe vendosim një shtresë petësh, krem me gjizë, spinaq, domate, djath parmigiano. Shpërndajmë në sipërfaqe qumshtin të përzirë më parë me vezë dhe e vëmë të piqet për 20 minuta ose derisa të shohim që ka marrë ngjyrë. Ju bëftë mirë.
Me vetëm një klik, Syri Vizion. Syt ka aktualiteti, politika, ekonomia, shëndetësia, zhvillimi, kultura e sporti. Lajme në kohë reale. Informohu për çdo ngjarje në Gjakov, Kosovë rajon. Me vetëm një klik, Syri Vizion. Njeriu që historinë e jetës dhe të kaluarës së tij e shndronte në rreshta e në melodi, i cili kishte shkelur mbar shqiptarinë. I shtyrë nga kushtet ekonomike, privohet që në fillim që të mos mësoj shkrim lexim. Kumnaj me kishtof më zyrin, yllë. Soba pas 60 vetë, 100 ka bova ki rrishin, kur i kapshin muzikën, tusës është kërkush. Qatë në fuse ka pas, po kur janë iske që milit tënë, në kryt deshin miro, qik në i ke mirë. Të gjithë të emocionuar po e dëgjonin këtë bilbil. Me mundoj me bani sigle. Pa pritmas u ndalua kanga. Të gjithë heshtën. Aty lëshoj një ofsham. Ah, kur këngëtarit i humb zani, ai vdes. Qaj lisyt, për kafe pëftoj. Fillojmë ditën me ngjarje, kafe, llafe dhe plot storje interesante. Menitën, mëngjesi në syre. Çdo ditë, e hën deri të premtën nga ora 7. Jo rastisht kam në dorë një libër, një prozë në fakt, edhe jo rastisht e kam të ftuar një mik shumë të vogël, po që e adhuron librin edhe atë e ka kthyer pikërisht në idenë e vet, kreativitetin e vet e ka kthyer në një prozë, cilën do të mund ta lexojnë të gjithë ata që kanë dëshirë. Ka platforma, në këtë rast edhe ajo manuale edhe automatike, po më mirë është ta kemi në formën fizike librin, të cilën e ka shkruar Klementi. Klement, mirëmëngjesi për ty, zamër. Mirëmëngjesi. Klementi është një djalë 10 vjeçar, po sigurisht ka filluar me shkruar në shkollë. Si e fillove, si ka qenë gara, si e fitove garën? Dalë nga dalë kemi me sqaru të gjitha këto, sepse Klementi është fitues i garës shkrimtare të rinë edhe jo rastisht është gjetë, kam na treguaj pse. Klement, si ishte gara? Gara ishte mirë, ne filluam ta bëjmë garën, e bëu shkrimtar i ri nga Elmet Kids. Mora me shumë lajka se të tjere dhe fitova garën dhe mu dha mundësia ta shkruaj librin. Do me thënë, a kishit përcaktuar në temën për cilën keni me shkru? Po, mua me pëlqen shumë fshati, me pëlqen bjeshkët, malet, kodrat dhe gjyshim, po ashtu më ka treguar shumë pralla për tregime, për bjeshkët, për malet dhe unë mendova ta shkruaj një libër Aventurat e pyllit magjik. E ky pylli magjik a ekziston aty të gjyshi, domethënë gjyshi ka qenë ai që ti ka mësuar këto pjesë? Po.
Unë po që në tregimin tënd ke përmend edhe disa emra që janë shokët të tu, a janë shokët të tu real, apo janë ata shokët imagjinar që ti ke përcjell nëpërmjet prallës? Njëri është vëllai, tjetri është shok i klasës. Domethënë, po si ndihen ata që i ke përfshi edhe ata në prallë? Mirë ndihen. Pse mendon se është zgjedhja jotja? Tash unë mendoj se Vetëm për pjesën se e përpende që ke marrë lajka më shumë. Disa lajka i ke marrë, a e morën mend? bashkë të gjitha me Instagram dhe Facebook, 1000 diçka. 1000. Po mirë, kush e ka plasu? Elmet Ket. Ata kanë plasu, ti nuk e marrë me këtë pjesën. Ke lobuti për këtë pjesën? A ke bëma një like? Sepse ti me siguri nuk e Facebook, po jam prindrit ndoshta që e kam vë këtë fushë. A do me vazhdu me shkru, sepse libri përpos që është një mundësi e mirë për me kuptu botën e një fëmije, për te soj mundet edhe pyll magjik në këtë rast me ngjyros. Domethënë ka dy forma për me shfrytzu, edhe me lexu, edhe me ngjyros. Po. Ti je 10 vjeçar, a ke dëshirë që në të ardhmen me qenë një shkrimtar? Kam dëshirë, po. Të pëlqen kur është koha që ti shkruan më shumë? A shkruan tash ti? Edhe prej momentit me siguri që e ke fitu garën, dëshira për më shkru është rrit? Po, tani në të ardhmen mendoj të shkruaj edhe librat e tjerë, me vjersha, tregime, përralla e tjera. Po tash apo garon edhe në shkollë me ndonjë poezi, sepse është tash jo janë festat e shkollës, jo jemi në prag edhe pak në afrohet një qershore, edhe pse jo një tregim për një qershorin, për të drejtat e fëmijëve. Po mundem. Po ti a lexon, a je lexues i mirë? Po, lexoj shumë libra. Sa lexon? Sa libra për shembull në muaj ti lexon? 10 ndoshta. 10? Po. Bravo! Sa kohë ndon në leximin të lexon zakonisht gjatë paraditeve apo para se me flet në gjumë? Tash si dihet kur kam kohë të lirë. Gërshëton mësimin edhe me po librat a i bleni apo i huazon në bibliotekë? Njëherë për njëherë i blena, për bibliotekë njëherë për herë jo. Nuk e shfrytëzon akoma. A është një mundësi e mirë që ndoshta sot me u regjistru në bibliotekë edhe pse jo? Në shkollë jam i regjistruar, po aty marr libra, por kam bibliotekën edhe të shtëpia, po s'më vjen atë. A i ke numëruar sa libra i ke aty në bibliotekë, në shtëpi? Se sot e kam këtë pyetje dhe duhesh kur të shkon në shtëpi me i numëru ata librat. Okej. Kush kontribon më shumë me ble libra në shtëpi? Mami më shumë. Mami më shumë, që do thotë që mami është lexuese më mirë se babi. Po. Po vllau, si është vllaun? A ka talent për me shkru? Po dha i lexon, shkruan. A jeni garus brenda familjes kush lexon më shumë e kush shkruan më shumë? Jo. A keti një ditar? Ditar po kam. Shkruan çdo ditë? Po shkruajnë ku du të bie në gjumë. Domethënë e ke ritual të mbrëmjes, çdo natë shkruan edhe përmbledh ditën tënde, apo? A shtin edhe pjesë të imagjinatës aty? Ja, të ja. Do në gjithçka është reale. Reale. Që ka një qatë si e mirë e nanës me kuptu se ku është Klementi. A ja le nanës me lexu? Jo. Jo, bravo, po mirë, se ditari është vetëm për veta. Ndoshta në një ditë kur të bosh edhe më i famshëm, kur ke arrit me shkruaj edhe libra të tjerë, dikush ndoshta mundet me marrë edhe me botu ditarin tënd, ose ti në formë autobiografike. Kush të pëlqen prej shkrimtarëve? Kush shkruan më së miri prej shkrimtarëve për fëmijë? Po më duket shkruajnë gjithë. Gjithë? Po. Po apo të pëlqejnë këto libra që po zhvillohen audiobooks, librat me zë? Po, më shumë pëlqen me lexu vetë. E lexon ti me zë apo pa zë? Pa zë. Pa zë, me heshtje. Je i vëmendshëm në këtë pjesë. Mirë, si mund ta kenë ata që po na shohin për shembull aventurat e Pyllit Magjik, ku munden me ble këtë libër? Kostoja është shumë e lirë, kostoja është 2 euro këtij libri, po nuk është e rëndësishme shitja në këtë rast. E rëndësishme është që t'ju japim hapësirë fëmijëve me u shprehë në forma të ndryshme dhe pjesa e prallës që tregon edhe një imagjinat shumë të mirë, duhet në një farë forme të lëbojmë për këtë pjesë dhe t'ju japim fëmijëve hapësirë me u shprehë. Unë të falenderoj, a do ma lësh të libër mua? Po, do të adhuroj. Faleminderit dhe unë me shumë kënaqësi do ja lexoj vajzës time. Po me siguri pas emisionit ke mundësi me ma nënshkrua, po
Se zakonisht kur dhurohen libra, duhesh me mësu dhe me këtë pjesën që duhet me unë nënshkru, dedikuar kujt nga kush. Faleminderit shumë Klement për kohën tënde, unë duroj, a i edhe me mësime mirë se para se... Nxënësi shkëlqyshëm. Nxënësi shkëlqyshëm, dhe nuk e lën mësime të anash kur ke më shkru. Jo. Dhe në cilën lëndje më mirë, a je vetëm tek pjesa e gjuhës dhe letërsisë, apo edhe në lëndë tjera e mirë? Unë duroj shumë suksese nga zemra, e festof çdo ditë dhe faleminderit që na ke sjellë jo vetëm librin, por uroj të krijosh edhe pralla të reja, sepse kemi nevojë për këtë botën e fëmijëve. Faleminderit. Kënaqësi që të kisha në studio. Ky ishte Klement Leshi, i cili është një ndër shkrimtarët më të rinj që ka qyteti ynë, dhe jo vetëm, po vendi ynë, ai thjesht garoi edhe ja që fitoi me një prallë në cilën është prezantuar aq bukur imagjinata një fëmijë, aventurat e pyllit magjik. Dhe kur jemi tek aventurat, një aventurë shumë e mirë do t'ishte që fëmijët tonë të bën pjesë e Mountain Kids edhe që nga maj të mund të shfrytëzojnë ato eci që mund të zhvillohen nëpër natyrë. Kështu që është një mundësi e mirë, vetëm edhe sot është mundësia për të kontribuar në këtë ide. Ne kishim të ftuar në studio që folëm për këtë pjesë. Dje kam komunikuar me ta edhe ishte ajo shuma që duhet të plotësoj. Dje kanë arritur deri në 805 euro, vetëm edhe 200 e diçka euro ka mbetë për me përmbyll shumën edhe të gjitha përgatitjet të bëhen për gjithë fëmijët që dëshirojnë me u bashkangjit. Po ashtu, kërkesat ishin që edhe prindërit të bashkangjiten ato ecje të para në mënyrë që të njihen pak me terrenin që do të vizitojnë fëmijët të tyre edhe të shohin pjesën e sigurisë. Kështu që shumë bukur është një ide e mirë edhe për aventurat përmbyllet shumë mirë, një libër në dorë, pak bukë me vete edhe aventurë me Mountain Kids. Falenderojmë Klementin për këtë pjesë, tani do të falenderojmë edhe gjithë ata që mbështesin emisionin tonë të mëngjesit dhe do të kthehemi me shumë elemente tjera që e plotësojnë sot ditën e që është sigurisht dita e librit. Qaj lisyt, për kafe pëftoj. Fillojmë ditën me ngjarje, kafe, llafe dhe plot storje interesante. Menitën, mëngjesi në syre. Çdo ditë, e hën deri të premten nga ora 7. Jemi rikthyer pasi kemi falendëruar gjithë ata që mbështesin emisionin tonë të mëngjesit, e kur jemi në prag vikendi, sigurisht ofertat më të mira të udhëtimit do të mund t'i gjeni tek Armentours. Tashmë kemi ofertat për këtë fundjavë që janë sigurisht një destinacion shumë i afërt i jeni Durrësi, po ashtu oferta shumë të mira po na vijnë këtyre ditëve, sepse duhet më rikthy pak kujdesit ndaj trupit. Në këtë rast edhe për femrat është një ofertë shumë e mirë në fitness center këtu në Gjakov, edhe keni mundësi që për një muaj me pagu një shumë prej 15 eurosh, ndërsa për 3 muaj e keni ofertën deri në 35 euro. Kështu që është një mundësi e mirë, vetëm edhe 2 ditë keni kohë me shfrytzu, domethënë edhe vikendin për me përfitu nga kjo ofertë, edhe me qenë gatshme për verë, me pas një trup shumë të mirë. Në të njëjtën kohë tek Center Mall mund të gjeni veshjet e fundit, të koleksionit fundit që kanë arritur për pranverë, edhe pse jo pak me ndryshu pjesën e garderobes. Ditët me diell po na vijnë, janë ditë premtuese ato që na presin, kështu që bëni një ndryshim edhe tek pjesa e garderobes, tek pjesa e perdeve, tepijeve, aksesorëve të tjerë për shtëpi, që sigurisht janë një stëkët që me të vërtetë i shtojnë një shije shumë të mirë ambientit familjare që mund t'i gjeni tek Home Style në Ngofsi. Për teknologjinë mos flasim, sidomos për pjesën e celularëve, sepse ato do të mund t'i rregulloni, t'i bleni, bëni dhurata vetëm tek Ari Mobil Shop.
Falenderoj dhe gjithë të tjerët që janë pjesë e emisionit tonë, Korbenin padyshim, për të gjithë ju që keni menduar me bu pak renovime në oborren, në shtëpia, jashtë oborrit, për gjitha projektet e mira infrastrukturore që ishin brenda qytetit, janë një punë e mirë, një firmë të shkëlqyer siç është Korbeni, në të njëjtën kohë edhe kompania Fidoni L. Kështu që faleminderit për mbështetjen që jepni emisionit tonë të mëngjesit. Po vazhdoj, po flasim për librin. Aurora na ka shkruar dhe thotë jam lexuese e rregullt kur kur më jepet mundësia e leximit, përndryshe përshëndes librarin Tomori në Gjakov, sepse ka një librari shumë të pasur në të gjitha aspektet, të fala nga Zvicra. Faleminderit Aurora. Po, ne kemi partnerin tonë të mëngjesit, librari Tomorin, edhe sa herë që shkojmë është me të vërtetë e pashmangshme që mundesh me dalë aty pa e pas ndoshta një libër me vete. Është e pamundur për shkak se është ke pafundësisht zgjedhje, edhe nëse ndonjë libër nuk është për momentin, brenda ditës ai libër sigurohet. Kështu që mundësi e mirë për gjithë ju, thash, rekomandimet që do të vinë sot janë shumë të mira edhe për ju bashkëdhetar që keni fëmijë të vegjël edhe nuk doni asesi me shkput me pjesën në gjuhën shqipe, kur vini këtu apo ka mundësi të transferimit të librave edhe janë me kosto shumë të ulët. Klement të lumt, Eldita është që nga ka shkruar. Klementit po, me vërtet i lumtur, po shpresoj që Klementi ka më ardhur shumë shpejt në studio me një tjetër vepër të tij, me një tjetër proll që ka me e shkruaj, ka filluar me shkruaj diçka, po të shohim deri në fund çka ka me na servu. Dukagjini thot mirë mëngjesi nga fshati Jahac. Faleminderit se kemi Jahocin sot ditë me shi. Gjithandej, nuk e dia është duke rënë shi edhe andej nga ju. Por shoh Zvicrën e kemi shumë aktive sot. Sa hamra keni pushime në Zvicra shko puna? Apo jeni duke u gati të shkon punë? Mirë mëngjes Nita, zotri Tahiri. Urime ditën botërore të librit të gjitha dhuruesve të saj. Libri është ushqim për trurin, andaj logoja mësim gjatë gjithë jetës është një premis që duhet ta ndjekim si komunitet apo popull. Libri sot është në krizë të lexueshmërisë dhe ne jemi ata që duhet të kthehemi ka ky objekt magjik. Për misionin e juaj të nderuar kam sjell 2 citime të një njeriu shumë e peshë në botën e tij shkencore, doktor profesor Afrim Blyta, ku thotë, citojmë, mungesa e lexueshmërisë krijon pasoja të mëdha shëndetësore dhe intelektuale. Ndërsa vazhdon profesor Blyta, citojmë, ushtrimet kognitive, lexueshmëria sjellin efekte të jashtëzakonshme pozitive shëndetësore. Gjatë jetës sime kam dhënë shumë për librin dhe sensibilizimin e saj për gjeneratat e reja. Respekt. Zotri Tahiri, je jashtëzakonshëm në çdo temë, shumë aktiv, edhe faleminderit që gjithmonë jep me të vërtet këshilla shumë të vyeshme në këtë rast, citate shumë të mira që duhet të bëj fut në përdorim. Me siguri e di që edhe nëse keni një bibliotekë të pasur, në anën tjetër ju jeni edhe dhurues i madh i librave, është mirë kur edhe marrim, por edhe kur dhurojmë libra, po unë jam shumë e kujdesshme te pjesa e dhurimit apo huazimit të librave. Nuk huazoj, i kam vetëm 3-4 persona që mund t'ju huazoj libra, pjesën tjetër janë në listën e zese, si ai që pas 32 vjetësh e ka kthy librin në bibliotekë, që kemi përcjell një artikull nga portali ynë. Faleminderit zotrit Tahirit, po vjoj tute me komentet të tjera. Hamza thot mirë mëngjes, syri në Gjakovën time sa i përket librit lexoj kur kam kohë. Po bëhemi gati për punë, Hamza. Do të thonë, e bënë kafe në Hamza, se tash me pikë. Me dita ja ki bo kafe në jo, bashkëshortës. Jo, na ili na pas ka shur për pjesën e bashkëshortës, në falë se e nga trova, do në Zvicra sot nuk pas ka përshim këto, kuptova prej Hamzës tani. Mirë, vazhdojni punoni pse jo, ta keni një ditë bukur, një ditë produktive, duj me japë sa ma shumë prej vetës, jo vetëm jo, se cili prej nash, me të paktën edhe nëse ndonjëherë nuk jemi në qef, se nuk ndodh çdo ditë më shku me qefën punë, po të e ditë që është vikendi e na presin obligimet të tjera, detyra që mund t'i kemi ndaj vetës, në këtë rast me kënaq veten me lexim, me kënaq veten me pa filmat që na kanë rekomandu gjatë diskutimit që kishim para 2 ditësh për filmin shqiptar, me pa drama të mrekullueshme.
për gjithë ata që janë në Gjakov, pse ju kanë mundësi shumë shpejt me i pa edhe një shfaqje tjetër teatrale që do të vijë në teatrin Hadi Shehu. Për bashkëdhetarët sigurisht kur të vini keni me pas një agjendë shumë të mirë artistike, me koncerte, me teatro, me televizion, edhe gjithçka do të jetë e bukur, po kjo varet sigurisht nga masat që duhet të vijojnë. Kështu që edhe kur flasim për punën në këtë rast që foli edhe Hamza që po përgatiten, qenë ka dikush një burr që nuk ka shkuar në punë prej 15 vjetësh dhe sërish është pagu. A kishit pas shef më e qenë në pozicion duke nis vetëm prej titullit, se tani e kuptojmë se çka na thot artikulli, po duke nis prej këtij titulli unë preferoj që nuk e preferoj këtë pjesën domethënë mes me qenë në punë dhe me u pagu. Për shembull, tek gratë është pjesa e pushimit e leonist, një pushim që me domos është i domosdoshëm, por që në anën tjetër pagesa funksionon ashtu me përqindje të pagës bazë. Po të shohim se çka ashtu, nuk kisha pas qef me qenë pjesë atyre që paguan dhe që nuk punojnë. Një punonjës i sektorit publik, i përshkruar si mbreti i mungesave, emri i veçantë, nga shtypi italian thuhet se nuk shkoi në punë për 15 vjet. Policia thotë se punonjësi i spitalit Chiaschio në qytetin Kalabrez Catanzaro paguaj çdo muaj që nga viti 2005, totali pagesave 538.000 euro, pavarësisht se nuk paraqiten në punë. Tani, në moshën 67 vjeçare, ai përballet me akuza për shpërdorim detyre, falsifikim dhe zhvatje. 6 menaxher po hetojnë gjithashtu për shkak se dyshohen se kanë luajtur një rol në mungesën në punë, një dukuri e përhapur në sektorin publik italian. Në një hetim të koduar, policia mblodhi provat nga të dhënat e pjesëmarrjes dhe pagës, si dhe deklaratat të dëshmitarëve dhe kolegëve. Në vitin 2005, burri pretendohet të ketë kërcënuar drejtorin e spitalit që të mos dorëzonte një raport disiplinor për mungesën në punë. Drejtori më pas doli në pension dhe burri vazhdoi të mungonte. Askush nuk e kontrollonte pjesëmarrjen e tij. Në vitin 2016 qeveria shtrëngoi një ligj kundër punëtorëve të padobishëm, pasi disa hetime të profilit të lartë të policisë zbuluan shumë mungesa në sektorin publik. Por ky 67 vjeçar i ka kaluar të gjitha çoqet. Dhe tash me siguri është në pension edhe opa. Sa lexova i shkrimin në romanin e ka bo kryetar personin që ka dek për Covidit. Më pas po baki këto të nakshin thonë që shqiptare, jo mërë, bojnë baki gjithë kap. O, fit, mërë, fort, shumë je aktiv sot, shumë je aktiv, po ndodhi gjithë katë, ndodhi një tapote, po na marrin për të kaq. Jo, sektori publik edhe privat gjithashtu punon shumë mirë, janë shumë efikas, me siguri po kënaqen edhe ata që ikin karrierë prej punës. Një shumë njerëz pa përdor emra që i kanë shumë për qejf dhe do kanë shumë të lezetshëm kur dalin prej punës edhe shohin punë. Jo prej që dolan pauzë, gjithmonë është kohë pauze për ta. Kështu që mos i merrni shambuj të tillë, shfrytëzoni me punu, me qenë efektiv në punë, nuk ka rëndësi ndoshta me qenë në punë 16 ore, me s'me punu as një orë, po ndoshta me qenë në punë brenda orarit 8 orë që është orari rregullt, po në të njëjtën kohë me qenë 7 orë të mira efektive. Nëse kemi me arrit me pas një rezultat mirë, edhe me 4 orë, patjetër që është një rezultat i kënaqshëm edhe padyshim që puna shihet. Vetëm 4 orë efektive. Nuk po flas për ata që punojnë në fabrika edhe efektiviteti varet domethënë se sa duhen me nxjerr produkt, po flas në këtë rast për sektorin publik edhe punët që vërtet nuk kanë një orar fiks për me u kry. Ka shumë punëtorë në të njëjtën kohë që punojnë jashtë orarit, kur flasim për këtë pjesën e punës, se u shkëputëm pak për pjesës librit, ka shumë për atyre sidomos pjesa e arteve janë një punë që nuk ka orar, kështu që e rëndësishme është që puna me u kry edhe me pas rezultat mirë, ka njerë nuk është mirë me këqyr orarin. 3 herë 8, 24. Qove mërë fit me matematikë, tash ti mos ma bloko trunin me matematikë, o fit, unë di me lexu matematikën shmang më. Neve duhet fletushka, bëca. Fletushka me vizati me pashkronja, si për fëmijë, me frozen.
Sa më të me vizatu fita, po besoj që je kreativ në këtë rast, pse jo, e kemi mundësin edhe me vizatu, kemi me tabu që ashtu. Jo vetëm ty, po për librat jemi të fol, askush nuk më tregoj se sa libra i ka në bibliotekë deri tash, po flasim për librin tërthora e si po kërkush me numra. Ka pra aty që kanë një bibliotekë shumë të pasur, po që ndoshta e kanë më shumë për, se tash është bë pjesa e redimit shtëpisë me pas bibliotekën, edhe në kohën e karantinimit edhe të pandemis, kur gjithashtu bëheshin ato paraqitjet shumë të thjeshta me Skype, gjatë gjithë kohës i ki pa njerë që janë paraqit prej këndëve të librave. Po, sa prej tyne me të vërtet e dinë se sa libra ndodhen atë kënd, edhe i kanë lexuar gjithë titujt që janë brenda asaj biblioteka. Që ka qep luni, si ka prek me dorit? Pluri Haresës në këtë rast, Sofit. Pluri Haresës, jo, ka prej atyne që kujdesen me ju heq plunin, po, apisha nuk e din sa libra i kanë. Unë e pa ta bo një minigar me xhaxhain tim në këtë rast, edhe kom mendu që më kam pak libra më shumë, edhe kom humb atë gar, edhe hala nuk e kom pagu borxhin që duhet. Sepse e kam për obligim librin Kosova me pagu borxhin, se kështu ka qenë, ai ka pas shumë më shumë libra se unë, bi 100 libra më shumë, po mu ka ndodhur që unë kam më shumë për shkak se kopertinat kanë qenë pak më trosha. Po vazhdojmë tutje me komente tjera, jo kafe nuk përdoren në mëngjes, por pi çaj ju përshëndet se kalofshit mirë. Hams, si kafe, si çaj ty të bëth mirë. Na e kemi në pjesën tonë, në siglën tonë, ju ftojmë për kafe, edhe për çaj e bojmë. S'ka rëndësi. Aurora jo Zvicra është duke punuar, por fëmijët kanë pushim pranveror. Qenë ka luftë më familja, kur janë fëmijët. Luftë e lezetshme, luftë e këndshme, që pse jo çdo familje duhet me pasat haren e fëmijëve me mëngjese, me mbrëmje, me gjitha ato cikrimat që ndodhin, debatet e vogla, edhe pse jo edhe haren që ndonjëherë nuk munden me shpjegu kur vjen koha pak e gjumit. Vazhdojmë flasim për librat, kemi shumë çka me fol, tani po du me u kthy tek rubrika e librit, të shohim se cilat janë rekomandimet që librari Tomori na ka sjell për këtë javë. Ju mundeni me mbajt shënim, mundeni me rikthy sa herë të doni edhe në Facebook edhe me edhe pse jo me i shënu këtë libra dhe kurdo që keni mundësi me shku me i ble dhe me pas pjesë të bibliotekës. Aurora tani po sa ma ktheu komentin, thot rreth 130 libra. Mirë, gogja të pasur, Aurora, kemi mundësi ndoshta ndonjëherë me fol edhe për këtë pjesën se cilët autor dominojnë, a janë ata klasik apo bestseller, cilët libra a ke pak më shumë aktuale dhe që i blenë më me qef në këtë rast, edhe për fëmijët me siguri është një kujdes i veçantë. Kështu që një gërshëtim i bukur i librave për fëmijë dhe atyre për të rritur na vjen si rekomandim nga librari Tomori. Edhe këtë javë, si çdo të pramta, ju sjellim propozimet më të mira të librave për fëmijë dhe të rritur. Për të vegjëlit që veç kanë mësuar shkronjat e alfabetit, librari Tomori ju propozon Lexojmë me abetaren, që është ndihmësi më i mirë. Ky libër është një ndërthurje e suksesshme e metodave tradicionale e bashkohore për të lexuar. Lexojmë me abetaren. Ky një libër është përdoret domethënë që fëmijët e ketë që në fillim të klasës së parë dhe i cili e ndihmon shumë që të lidh rrokjet. Nëse fëmia nga shtatori e ka këtë libër, do ta ketë shumë ma lehtë që të mësoj të lidh rrokjet dhe të mësoj të lexoj. Është si libër, është një urë lidhse në mes të prindit dhe mësuesës. Domethënë ky libër i lidh të tretë, fëmijën, mësuesen dhe prindin. Është një libër që është testuar. Fatmirësisht kemi pas fatin që e kemi gjetë këtë libër edhe kemi testuar dhe ka pas shumë rezultat. Vijnë nga do kërkojnë dhe ne kur na vjen një prind dhe kërkon libra për klasën e parë, ne me dëmos e ofrojmë këtë libër. Ky libër mendojmë që është një investim shumë i mirë për fëmijët. Të gjitha kafshët janë të barabarta, por disa kafsh janë më të barabarta se të tjerat. Kur kafshët e shtypura të fermës me saraje përmbysin pronarin e tyre zotrin Jones dhe marrin vetë fermën në dorë, ato përftyrojnë se kjo përbën fillimin e një jete me liri dhe barazi.
Por teksa elita dinake dhe e pashpirt që ndodhet në qirin atyre nis të marrë kontrollin, kafshët e tjera e gjirin veten të zënë në grack, pa pasur shpresë për të çliruar prej saj, teksa një formë tiranie dora dorës zëvendësohet me një tjetër. Shkruar në fund të vitit 1943, por që pothuajse nuk u botua nga që sulmonte Stalinin, aleati në koluftët të Britanisë, përralla therrse e Aurellit është satire e idealizmit të pashkatrueshëm dhe të përjetshëm që tratohet nga pushteti dhe korrupsioni. Sot do flasim po ashtu për librin Ferma e kafshëve. Autori është George Orwell, një autor klas me famë botërore, i përkthyer gati në të gjitha gjuhët të botës. Mirë po, e ka këtu një thanje, e ka shu dhe një pas thanje, vetë e ka shu George Orwell, kur thotë që të gjitha kafshët janë të barabarta, por disa kafsh janë më të barabarta se të tjera. Personalisht, kom pa në një film të vizatuar, e kom pa dhe dramën, sepse kjo vepër është dramatizu, është ekranizu, është me famë botnore. Mirë po, kur kom në libër është shumë ma bukur, në libër e ndjen shumë ma mirë, në libër tërheq shumë paralele, edhe në libër të mbet ajo ndjesia e mbamendjes, elementeve, të cilat shpesh në shoqëri ose në mohabetet të ndryshme edhe mund ta shpjegosh. Në fakt, tema këtij librit, Ferma e kafshëve, është një fermë diku në Britaninë e Madhe, e cila ka shumë kafsh, edhe mi po ajo menaxhohet nga një plak, i cili në farë mënyrë përveç se menaxhon, kafshët këtu mundohen të koordinohen mes veti dhe në mënyrën e vetme që ta marrin fermën, që këto të në menaxhojnë vetë. Edhe këto fillojnë të rebelohen kafshët. Brenda kafshëve është një elitë. Ajo elita që udhëheq, si të bëhet rebelimi, si të mirët ferma. Edhe me një farë mënyrë ja arrin qëllimit. Këto kafsh e marrin fermën. Po çka ndodh? Ndodh ajo e papritura. Disa prej kafshëve fillojnë të jetojnë gati si njerëzit. Vishin setër pantoll, vishin smoking, hajnë në pjata me thikë dhe pirunj, ndëgjojnë orkestër, ndëgjojnë muzikë klasike, ndërsa kafshë tjera punojnë njëjtë. Dhe çka ndodh? Këtu lidhet një paralele shumë interesante për arsye se për ato kafshë nuk ndryshoi asgjë, vetëm u ndryshu pronari. Preferoj, sidomos, shkollës së mesme, do të thonë deri nga mosha 14 deri në 20 vjeçare, ne e ofrojmë shumë këtë libër. Është një libër i cili përpo që lexon të tërheq ta marrësh libër tjetër. Kjo ideja jonë. Ichigo Ichiya, arti japonezit e jetuarit momentet të paharrueshme, është një libër frymëzues që na mëson si të lirohemi nga kaluara dhe e ardhmja për të krijuar nga çdo minutë diçka unike. Të bëjmë çdo sinkronit një instrument të magjisë së vetëdijshme, të krijojmë takime të paharrueshme në sferën profesionale dhe atë personale, të përmirësojmë marrëdhëniet tona me një tip të ri mindfulness, t'ju hapim portat të rrjedhës sa herë që të kemi nevojë. Ichigo Ichiya është ta jetosh momentin. Ta jetosh të tashmen. Ta zëm për shembull, sepse unë flas prapë për të njëjtin libër, nuk do ta them njësoj. Disponimi im nuk do të jetë për shembull nesër sikur sot. Ka shumë parametra, ka shumë elemente që thotë që mos të mirësh me të kaluarën, as me të ardhmen, po me të tashmen. Në këtë libër preken shumë elemente. Emocione për shembull, flet për frikën, flet për zemërimin, flet për gëzimin, flet për pikëllimin. Edhe është një element që mua ka bërë shumë me mendu, ku thot për zemërimin, thot që zemërimi është diçka që duhesh më marr me diçka që të ka ndodhur. Edhe gjatë kohës ku je i zemëruar, trupi të prodhon adrenalin dhe neoadrenalin, i ndjerësitesh më shumë,
je I lodhun, je pa disponim dhe të gjitha këto pastaj kthehen në raskapitje. Dhe nuk ki mundësi më marrë me vetën, dhe e kam mëjrësh me diçka që kam dhëtë ma herë. Buda ka thonë një fjalë për shembull, thotë që zemrimi është si një gacë e nxehtë, të cilën e mban në dorë për m'ia gjujt dikujt tjetër. Por në fakt, ti je ai I cili djegësh. E përforojmë këtë libër, është shumë I kohës, është edhe një element tjetër mi përcjell të shikuesi juaj se Steve Jobs e ka përdorur shumë një metodë zen thirrët në Japoni e meditimit. Çka do të thotë kjo? Metoda zen është të rish në qetësi dhe të mos mendosh fare. Qatë shumë e ka përdorur Steve Jobs, sa që çdo moment të kohës së vet të lirë shku në Japoni. E këta tempoj shku I ka pa. I ka vizitu, edhe ka meditu me orë tana, sa që me një kohë të perfeksionit e vetë, dëshiron që një pjesë të madhe të kapitalit vetë që dhore atyve. Mirë po ata nuk janë marrë. Ata thonë që gjithë këtë punë e gjithë të pare kthejnë në investim që ti kthejnë shoqënisë. E jo neve, ne s'kem nevojë. Libër që ja vlen. Qali syt për kafe pëstoj. Fillojmë ditën me ngjarje, kafe, llafe dhe plot storie interesante. Menitën, mëngjesi në syre. Çdo ditë, e hën deri të premtën nga ora 7. Kemi po edhe rubrikën e librit dhe rekomandimet që na kanë ardhur, ja art japonezi të jetuarit, kishim edhe kafsh, firma kafsh më falni, edhe abetare dhe pas abetares, të lexojmë abetaren dhe pas abetares, libra shumë të mirë, duke filluar prej aty në prej fëmijë edhe duke kaluar nga ata që janë bestseller edhe nga pikërisht nga ata që mund të flasin edhe për pjesën e politikës edhe ndikimet e sotme në politikë. Na nuk miremi me politikën në emisionin e mëngjesit, as pak, jemi shumë larg politikës në këtë pjesë, po miremi me librat, në libra mundet me pas edhe politikë, mundet me pas edhe biografi, mundet me pas aksion, mundet me pas shumë imagjinat në këtë rast me prallat, shumë çka tjetër mundet me pas tek librat, një botë cilën mund ta gjejmë vetëm tek librat, edhe që është mirë sa herë që keni kohë e mundësi me u rikthy kohë me lexu libra që edhe keni lexuar ndoshta kohë më parë, po që janë disa sekuenca që kanë mujt me u venit me kohë dhe mundi mes me kujtu ngjarjen si plot. Unë shpesh e kam përmend që një shkrimtar kishte thënë që një libër duhet lexuar të paktën 3 herë në mënyrë që ta kemi të mos e harrojmë kurrë. Herën e parë lexojmë sa për ta lexuar, herën e dytë për ta kuptuar dhe herën e tretë për ta mbajtur mend. Kështu që nëse koha ju premton, edhe pse jo librave të mirë, është mirë me u rikthy sa herë që keni mundësi. Sot flasim për numrin e librave se sa I keni, domethënë nuk besoj që ka libër të kaq, mundem mos me zgjedh librin e mirë në momentin e dur, domethënë jo për shkak të gjendjes tonë emocionale, edhe me pa për çka kemi nevojë më shumë, po kur flasim për këtë pjesën se sa libra I keni në bibliotekë, mundeni me folë edhe cilat zhanre dominojnë të librit në bibliotekën e juaj. Unë vit pas viti e ndryshoj pjesën e zhanreve, domethënë 2 vite më shumë jam fokusuar te pjesa biografive dhe autobiografive. Tani ndryshojmë zhanre, kemi kaluar tek pjesa e klasikëve botëror. Kështu që është mirë që ndoshta ju me pas një target se në cilën pjesë keni me jap kontribut më të madh në bibliotekë, dhe është mirë me I lexu ata libra që I bleni, ndonse unë kam disa prej tyre, cilët I kam dhurat, edhe hala nuk kam pas rastin me I lexu, që I bje një dëmbeli,
po për shkak të aktivitet. Nuk jemi marrë në njerëz që lexojnë. O, fit, sa herë du na më thonë, jemi njerëz që lexojmë. Edhe kolegën dikur isha shumë e lexueshme, edhe po duhet ta tregoj jo sfi, po kam pas një verë para më shumë se 10 vitash, ku kam lexuar për 3 muaj 49 libra, kështu që sa intelektuale po Nina. Që marrë sa mirë. Po dhe shumë mirë, po adi kanë qenë si libra të lehtë që nuk kërkojnë shumë vëmendje, edhe tash nuk mundem më rikthy asaj autora, është Daniel Steele, kanë qenë librat që më shumë ka pjesë të përditshmërisë tonë, po që trajtohen gati si një tashmë në çdo libër. Kështu më duket tash kur e shoh, atëherë nuk më ka duke ashtu, atëherë kam dashur vetëm me lexu librat. Saj është një ndër autorët më të lexuara botërore, këtu përfshim gati një stil të njëjtë, po bëj një lloj krahasimi, po kjo nuk do thotë janë çështje shihesh kush çfarë lexon. Edhe Brynilda Zllami, një tjetër shkrimtare shqiptare që po sjell libra shumë të mirë. Kemi të jashtëzakonshëm shkrimtarë që duhet me u rikthy edhe me i lexu me patjetër, sidomos duhet me pas një vëmendje të veçantë për përzgjedhjen që ofrojnë fëmijëve tonë për librat. Tek libraritë Umuri ne kemi rastise edhe tek një djalë që vjen gati çdo fundjavë edhe blen aty libra, dhe më ka kënaqur fakti që fëmijët po lexojnë, edhe janë të shumtë edhe dinë saktë çka duhet me lexu. Një prej tyre ka qenë edhe Ajçon, që për momentin nuk po më kujtohet emri, po që emri po më kujtohet, Beqa, edhe është jashtëzakonshëm në leximet e tij, është mirë të shohësh fëmijët. Pastaj shembullin duhet me jap në asar që kërkojmë diçka për fëmijët, duhet me jap një shembull të mirë në këtë rast. Për secilin tem shqiptarit mu më marr mendja. Cilën anë bëtë? Shkatët merë e menë aty, që jo menë vetëm spoj mundet me të marë. Kap mërë leco, jazdu. Fit shumë mirë, po kjo për bjenë që ti ka një herë për më shonë edhe mu. Unë po nina ofenduna. Falinderit shumë për vëmendje. Për veti më e keni, pse? Po pra, kushdo që lexon për vete, me kënaqë shpirtin, me mbush veten me informacione të shumta, cilat janë me të vërtet mira dhe na hyjnë në punë gjithë secilit. A e ke po, pra, domethënë zotri Blyta ka thënë që është një ushqim për trurin, është mirë me pas memorien e freskët, edhe pse jo është një farlloj ushtrimi që i bëjmë na trunit me lexu. E ju vetëm aty më thonë me ble librat edhe mos me lexu. Në këtë rast edhe unë po bëj një autokritik. Po kthehem te një shkrimtare që unë e adhuroj shumë, e adhuroj në çdo formë të saj, edhe si gazetare, edhe si shkrimtare, edhe si blogere, edhe si përkthyese, po edhe për jetën e saj sociale që bën. Ne kemi realizuar intervistë me Iva Tiçon, të cilën ju ftoj ta ndjekim tani, kemi me kuptu shumë elemente, jemi mundu me fol shumë tema me Ivan, po që gjithsesi ku pas kohë do ta kemi edhe për tema të specifikuara. Në këtë rast kemi ndalu të libri, po kemi prek edhe elemente të tjera të jetës së saj. Ndjekim intervistën dhe kthehemi në studio. Mëngjesi e dashuriva dhe mirë se na vjen nëpërmjet kësaj forme të transmetimit edhe në Gjakov. Mirëmëngjesi, faleminderit shumë për ftesën. Unë jam shumë rrallë mysafire në Kosovë dhe më bëhet shumë qefi në çdo herë që jam mysafire, sidomos kur jam live, por edhe kështu me Skype po më hiqni pak mallin. Po patjetër, po shpresoj që shumë shpejt kemi me pas mundësi më u taku edhe live, sepse ka kohë që ti ke publiku librin, por realisht ne nuk e kemi shijuar atë pjesën e botimit librit tënd për vete. Në fakt më qelloi një fat shumë i keq, sepse as unë ju thatë tani nuk e kemi shijuar. Unë her pas here kur më kujton ndonjë mik apo ndonjë gazetares, edhe unë vetë nuk e kam shijuar dhe unë vetë harroj që në jetë kam pas një ngjarje kaq të bukur siç ishte dalja e librit. Kisha një javë fantastike kur libri sapo doli në 2019 në Panajir. Kisha bërë shumë plane se si do bëja një festë të lançimit me miq, me kolegë, me gazetar. Pastaj kisha 2-3 kontakte në Kosovë me anë të botuesit tim që do vinim të bënim disa takime. Dhe mezi po i prisja, pastaj na ndodhi fatkeqësia e tërmetit që ishte
4-5 ditë pas panajirit të librit, pastaj ra kjo flama tjetër, Covidi që na mbylli nëpër shtëpira, e kam lënë librin tim në komodin, që të paktën e shoh her pas here dhe nuk më duket as sikur e kam bërë unë. Më vjen kaq keq, më thon shoqet s'ka gjë, do bësh një të dy, do të shijosh të dy bashkë me një fustan që e kisha bler për mbrëmjen e promovimit të librit dhe ai më ka ngel në varë se nuk e kam heq as etiketën, nuk dua ta vesh për diçka tjetër. Është dhe mezi po pres që të mund ta shijoj tamam, sikur kemi marrë këtë vitin e pauzës, por për fat kemi edhe këto të kyçia kanë ndodhur në një kohë që ne kemi të paktën lidhjet, kemi teknologjinë siç jemi dhe tani bashkë, që nuk jemi mund të flasim, mund të shihemi dhe nuk kanë munduar kontakt. Kemi formë fizike dhe takimi me autorin është diçka më e mirë, më e afërt. Por të paktën takohemi me lexuesit, kemi mundësinë me anë të rrjeteve sociale, me anë të Instagramit, shkëmbejmë mendime, librat janë vazhduar për fat të mirë, nuk po them vetëm për librin tim, por gjatë këtij viti, sidomos gjatë 2 muajve që Shqipëria ishte e mbyllur, janë shitur online dhe të paktën nuk na ka shkëputur nga njëri tjetri dhe nga leximi. Patjetër, po mendoj pjesa e lexuesve kemi mujt me shfrytzu pak më tepër për me lexu, po so ka qenë periudhë mirë kjo për me kriju edhe me në orë ndoshta me një libër tjetër të nden. Unë e di që ti ke punuar edhe në fushën e përkthimeve. Jam duke punuar. Kam bërë një libri i parë me përkthime, ishte Madame Chic, libri një autore amerikane që tregonte jetesën në Francë. Libri i dytë më dha duke parë sa mirë pritën lexuesit, ishte është në Shqipëri, në gjithë botën këta libra janë shumë të suksesshëm, libra që të librat vetë ndihmues që quhen. Në gjithë botën janë suksesshëm, në Shqipëri janë pak më pak të njohur, dhe duke parë që kishte shumë sukses, jemi duke bërë një libër të dytë që është po në këtë fushë, që është në fushën e rregullimit të shtëpisë, e shmangjes së rrëmujës, po të shohësh në background ka një rrëmuj shumë të madhe që janë revistat ku kam punuar, dhe një nga kapitujt e librit është unë po mundohem ndërsa përkthej, është të rregulloj dhe shtëpinë time dhe rrëmujën time në bazë të librit, dhe pas 2 kapitujsh unë do jem fiks në rregullimin e revistave, librave, letrave, dhe të shohim pak nga pak duke përkthyer, duke rregulluar dhe rrëmujën e shtëpisë time. Besoj se është ato njerëz që e njohin këto lloj librash dhe që i kanë lexuar edhe në anglisht, mezi po e presin të dali, unë vetë pak më me qef se po filloj të përmirësohem duke punuar. Kurse sa i takon punës si krijuese, siç kisha dhe librin e parë me skica urbane, jam akoma pak larg, nuk e kam menduar akoma librin e dytë. Mendoj që ashtu siç erdhi i pari do vi dhe i dyti, nuk ka një datë kur do më vi. As për të parin e nuk kemi një datë dhe po shpresoj që shumë shpejt me pas një datë, sepse unë thash për vetë të paktën në Kosovë nuk kemi pas mundësi, edhe pse platforma online po të pak kanë qenë ata që kanë mujt me blej librin edhe me pas pjesë bibliotekave. Ishte fat shumë i madh ditët e panajirit, unë pata disa vizitore nga Kosova dhe disa nga Maqedonia që ishin zonja dhe zonjusha që ose kishin kaluar në Tiranë gjatë ditëve të panajirit ose që më njihnin për shkak të rrjeteve sociale ose angazhimit në media, dhe me shumë qef, me shumë dëshirë, me shumë shpresë, dash Zoti, të mund të udhtojmë sa më shpejt edhe të jemi në takime. Ishte një eksperiencë për mua shumë e bukur, unë jam mësuar me punën time si gazetare dhe akoma nuk më besohet që ai libër ka emrin tim në kopertinë. Është një gjë që nuk më besohet akoma. Nuk po besohet deri te ai promovimi i madh që sigurisht do ta kemi shumë shpejt. Edhe këtë librin e dytë nuk do të ketë, ju thatë që nuk do të ketë një datë se kur do të jetë libri i dytë, ajo që po punon te pjesa e përkthimeve. Atë për pjesën e përkthimit me shumë shpresë do jetë, nëse do kemi një panajir, do jetë patjetër në panajir, edhe nëse nuk e kemi, do ta kemi prap online, do jetë online. Është me shtëpinë botuese Pegi dhe shpresoj që në Vjesh do jetë në treg. Dash Zoti që të vazhdoj punat eci sa më mirë. E mira e kësaj kohe, duke qenë të mbyllur në shtëpi, në pjesën më të madhe apo darkave që kemi qenë, tani është hapur pak Shqipëria, por duke qenë sa më shumë kohë, duke kaluar shumë kohë brenda në shtëpi, është që mund ta ndajmë kohën dhe me angazhimet e tjera dhe me punët e tjera. Kjo e punuar nga shtëpia e ka këtë të mirë që na ka bërë shumë krijues dhe na ka bërë që të punojmë më shumë se sa një gjë, pa dalë duke shkuar nga një dhomë në dhomën tjetër
dhe duke u marrë. Ka qenë një periudhë fantastike, me gjithë të keqen e madhe dhe për leximin. Ne sot jemi në ditën botërore të leximit dhe ishte një rigjetje e shtëpisë gjatë paktën vitit të pandemisë, rigjetje e shtëpisë, rigjetje e bibliotekës dhe rigjetje e shijes së dikurshme të leximit që kishim të paktën mund të bota po kishte të keqen e madhe, po përmbysej, po brenda shtëpive tona kishim bibliotekat dhe kishim miq nga gjithë bota dhe kishim më mirë të bukura të librave. Me sa di unë këtë periudhë ke shfrytzuar edhe për pjesën e mësimit të gjuhës gjermane, njëkohësisht përgatime të shumta që kanë filluar viteve më parë. Vetëm mos më pyet në gjermanisht se nuk di të kthej përgjigje. Akoma nuk e në botën e gjermanistës, apo ato dialektet e vështirësojnë punën? Dialektet, të flaste deri te dialektet të shumë e vështirë, është një gjuhë, është një sfidë, nuk e di, nuk besoj ku ka pas një gjuhë kaq të vështirë, megjithëse jam e bindur që gjuha shqipe prapë është gjuhë shumë e vështirë, por ne kemi gjuhën tonë dhe nuk e kuptojmë këtë gjë, por është nuk komunikoj dot. Jam ende shumë larg ose kam frikë se e di që bëj shumë gabime, ose nuk më vinë fjalët, e kam shumë të vështirë të komunikoj. Ndërkohë jam në një fazë të mirë që kur më flitet gjermanisht, kuptoj, di gjithmonë për çfarë bëhet fjalë dhe çuditërisht di të përkthej recetat. Kam bler revista me gatime dhe recetat i shkoj deri në fund dhe i gatuaj për bukuri, mundet i përkthej dhe ti publikoj në gjuhën shqipe. Po, ti përshtas në gjuhën shqipe pa problem, si duket kur e do një gjë me gjithë shpirt e bën, kurse që të flas është e pamundur për momentin. Po mirë, e pas një futa e pjesa e që e ke dëshirë ti që janë gatimet të tua, kur do të na vish me një libër me gatimet e Ivës? Do doja shumë, po ai libri gatimeve ka shumë punë, nuk është thjesht, është receta që duhen bërë bukur, duhen bërë fotografitë dhe duhet kenë diçka të re, diçka të ripunuar, janë ditë pas dite. Ajo besoj se do më doj disa vjet bërja e një libri, por e kam në plane, e kam me shumë qejf dhe me shumë pasion, sepse është një botë shumë e bukur që nga disa përbërës shumë të thjeshtë je mbush shpinën me aroma dhe me gatime që të gjithë i duan. Është një mënyrë për mua gatimi shumë e bukur e të dhëni dashuri. E vërtet. Po ne kemi mundësi pafund me fole dhe për shumë pasione që ti ke dhe ne adhurues të tu që të ndjekim e dim shumë saktë që janë edhe qend në këtë rast, po janë edhe shëtitjet me bicikleta që tash ke fillu me njoftë edhe këtë botën tjetër të komunikacionit. Si po funksionon? Si ishte dita tokës në Tirana? Mujte me shiju me një shëtitje me bicikletë? Nuk harita për fat të keq sepse ishte një ditë me shi. Mëngjesi nisi pak më mirë, por vazhdoj me shi, por shpresoj, kam parë parashikimin e motit që nga e shtuna nesër dhe pas nesër dhe të dielën, e shtuna ka prap shi, po e diela do jetë e mirë. Për fat shpresoj që koha të hapet dhe Tirana është një qytet që nga që është një qytet ka shumë pak kodra, shumë pak të pjeta dhe të përpjeta, ti mund të shkosh kudo për 5 minuta me bicikletë dhe them o zoti Iva, si ke shkuar dikur, si ke ndenjë kaq gjatë, kaq vite pa lëvizur nga makina. Më kam qenë një person që nuk e lëshon të timonin e makinës dhe tani vdes kur është koha e mirë për të shkojt për 10 minuta nga një cep në cepin tjetër. Na kanë ndihmuar pak dhe këto korsit reja të bicikletave sepse ka qenë rrezikshme më përpara që të hecje dhe shoh gjithmonë më shumë njerëz me bicikleta, me monopatina, kemi pastaj liçenin që e kemi fantastik. Kemi korsit e bicikletave për të bërë shëtitje dhe stërvitjet e liçeni. Unë her pas here në ver i bie edhe 2 herë rreth e rrotull që ta kem dhe stërvitje për të pasur trupin në formë. Por për fat të keq ditën e tokës jo nuk e shijuam dot me bicikleta, por e shijuam me gatime dhe me prodhime vendi, siç edhe është filozofia e ditës së tokës, që të mbështesim prodhimin vendas, fermerët dhe të bëjmë të mira për tokën. Iva, unë të falenderoj shumë për kohën që e ke ndo. Edhe unë ju falenderoj. Shpejt kemi në Gjakov, edhe Gjakova është vend që njihet edhe për bicikletat, kështu që e ke hapësirën lirë me vepru. Do duhet që të marr bicikletën time ta vësi për makinës ose ju të mu huani një bicikletë, po me qefin më të madh. Kam shumë vite pa ardhur në Gjakov edhe më ka pëlqyer jashtëzakonisht dhe keni dhe ushqim shumë të mirë, mezi po pres të vi. Edhe ne të presim me pa durim, kështu që kur na vish presim në studio. Faleminderit, faleminderit.
dhe mirupafshim. Faleminderit. Gëzuar edhe ditën e librit, edhe shpresoj të na sjellësh libra sa më të mirë këtë vit me premierë të mirë. Faleminderit. Faleminderit, kënaqësi. Pafshim. Qali syt, për kafe pëftoj. Fillojmë ditën me ngjarje, kafe, llafe dhe plot storie interesante. Menitën, mëngjesi në syre. Çdo ditë, e hënë deri të premten nga ora 7. Ndëgju çfarë tha Iva, që koha e pandemisë na ka bërë që me u rikthy pak më shumë tek pjesa e librit, edhe me lexu pak më shumë, me qenë më kreativ, ndoshta shumë fusha tjera, secili kemi pas kohë me u marr me çdo kthim të shtëpisë edhe me vetveten në përgjithësi. Sot dita botërore e librit, nëse keni mundësi dhuroni një libër për bibliotekën, nëse jo për bibliotekën, vendosni të dhuroni një libër për ato që vërtet lexon edhe që vërtet i don librat. Kështu që një mundësi e mirë për një dhuratë mirë. Santiago na ka shkruar, thot mirëmëngjesi Nita, se i përket temës unë lexoj veç kosovare në zërin, vikend mirë. Do vetëm këtu pjesë, po mirë, e ke edhe portalin tonë syrivisvizion.tv për me lexu. Kështu që një mundësi mirë, ka pjesë të kulturës, ka pjesë të magazinës, ka pjesë të lajmeve, çka do që zgjidhni me lexu, mundeni me hyj tek portali ynë edhe vetë liku keni mundësi me i pa dhe dokumentarët që nga kanë ardhe gjatë këtu në ditëve reportazheve, sonte keni mundësi me ndjek edhe emisionin e katit të qurmëve të muzikës, që i dedikohet pikërisht të veprimtarisë, jetës muzikore të Qamilit vogël, pasdicja do t'jetë sot nga ora 17:30. Pastaj nesër do të keni mundësi shtu në vikendit patjetër që është aktiv me televizionin tonë, që do të keni mundësi me Elditën të ndiqni emisionin e saj po ashtu nga 17:30, kështu që është një mundësi e mirë me vazhdu me qëndru me ne. Unë po vazhdoj me i përcjell komentet e të tjerëve që na kanë shkruar. Profesoresha Sakibe na ka shkruar, përshëndetje Nita, për ty dhe mysafirin Eva, njërisht libri apo leximi në mas mungon sot, sidomos në Kosovë. Jemi munduar të bëjmë aktivitete të ndryshme për të ngjallur interesin e të rinjve për të lexuar, por nuk kemi arrit atë që dëshirojmë. Sot në shoqërinë tonë ka kaq shumë dhunë, sot ka kaq shumë smir, andaj na duhet të lexojmë për të pasuruar shpirtin dhe për të bërë njerëz më të mirë dhe për të dhënë më shumë dashuri. Ndërsa gjatë pandemisë pajtohen, por megjithatë kanë lexuar ata që lexojnë gjithmonë. Faleminderit profesoreshë nderuar Sakibe që na e ke nda këtë përvojë tënde sigurisht me ne. Unë e di që je një lexuese e rregullt, po du me ndërhyj edhe të kjo pjesa që ata që kanë lexuar vazhdimisht kanë lexuar edhe në kohën e pandemisë, po në të njëjtën kohë disa për njerëzve që unë i njoh dhe që lexojnë njerëz zakonisht shumë, në kohën e pandemisë nuk e di pse nuk kanë mujt me lexu, se nuk po mjaftohemi me atë pjesë, nuk po kënaqemi me atë pjesë. Ka për atyre që kanë bler jashtëzakonisht shumë libra në këtë kohë, edhe janë mundu me i lexu, disa vetëm i kanë bler për dekor, ka shumë për atyre që kam le shtëpi, kam le banjesa, edhe pjesë të aredimit po shohim bibliotekën, po edhe unë nuk pajtoj me këtë fakt që mirë, e sa kushton për shembull me mush një kënd me libra, nuk është e rëndësishme me mbush atë kënd, është e rëndësishme me i lexu edhe me i ndje secilin titull që e kemi brenda bibliotekës tonë. Kështu që është mirë me ndo buxhet gjithsesi brenda muajit për një libër të paktën, sidomos për librat për fëmijë, të karakterit për fëmijë, edhe të fillojmë të mësojmë fëmijët se duhen lexuar me pasën pjesë të rutinës tëne ditore, sidomos mramjeve, kurdo që është mundësia, po mramjeve ndoshta është koha më e përshtatshme, një prallë mirë që lexohet nga prindi, e të njëjtën kohë edhe me kriju shprehin e leximit. Po edhe librat që rekomandohen, unë e kam theksu pak kohë më parë, nuk e di, sot nuk shoh fëmijë tek shkruajnë ato përmbledhjet e lektyrave shkollore. Ka për atyre që lexojnë libra, kopertinat, formati i librave kanë ndryshuar, po nuk shoh për atyre që e shkruajnë një përmbledhje që ndoshta ndonjëherë në familje ka shumë më huazun ai kush dikujt, po prapë se prapë vret ai që lexon. Vret ai që lexon në çdo formë dhe dikush që e ka lexuar të njëjtin libër ndoshta me një pyetje edhe e kupton a ka lexuar. Jo, kështu interesant. Po e fiti jam tregon sa libra i ke lexuar ti? Asnjë, zero.
mbefasove. Mirë, e kalojmë këtë pjesë, nuk më pëlqej kjo përgjigje as pak. E di? Unë nuk e di sa libra, unë tash kom lexu për një verë, kom arrit me lexu 49, por nuk është e rëndësishme, tash nuk e shoh më vetëm si numër atë pjesë, unë du me lexu libra që me të vërtetë më pëlqejnë. Këtë vetë janë fokusuar tek pjesa e klasikëve botnor, kryesisht po lexoj Franz Kafkën, veprat e tij dhe Stefan Zweig. Kështu që mundësi mirë për ata që e dojnë letërsinë edhe me u njoft edhe me baza, duke fillu për viteve të ndryshme dhe duke ardhur deri tek këta klasik botnor që janë me të vërtet pavdekshëm. Kështu një përmbledhje shumë të mirë ka marrë të këtomore novelat e Stefan Zweigut, që janë dy përmbledhje, unë të parën tashmë jam në përfundim, e pjesën tjetër sigurisht që do ta kem nga java tjetër. Lexoni sa më shumë, dhuroni libra sa më shumë. Po du më kthy pak edhe tek lulet, tek ambienti që i japin shumë hare shtëpisë, zymbylat për ngjyrat hareshme dhe erdesën në shtëpi. Tash është koha e luleve, koha që ju ndrojmë ato dhe unë kujdesemi pak më shumë edhe i japin me të vërtet një gjallëri, po në këtë rast për zymbylat, konkretisht aroma e ëmbël dhe dese këtyre grupeve me lule i bën shtëpit më të gjalla dhe më optimiste. Ne kemi nevojë për këtë optimizëm, se jo mos me zgjedh këtë formë nëpërmjet luleve. Zymbylat kryesisht kultivuar në kopsht, por për mbjelljen e kësaj lule jeni të vënuar nëse nuk i keni mbjell në vjesht. Mirë, por nëse nuk keni kopsht, mos u brengasni, mund t'i bjellni në saksi dhe t'i muani në banesë. Kjo është një udhëzues i vogël për mbjelljet dhe mirëmbajtjen të zymbyllave në kopsht dhe në banesë. Zymbyli kërkon vazo me gryk të vogël, sepse i mban lehtë dhe të bashkuar kërcejnë mbi ujë. Ndërkohë që pjesa e poshtme shjon hapësirën dhe ujin për cilat ka aq shumë nevojë. Një artikull pak më i gjatë se si duhet me u kujdes edhe për pjesën e zymbyllave, arritjen e tyre, kultivimin e tyre, pjesa e ndriçimit, klasifikimi i vazove, çka bën më të mirë, po më e rëndësishme është kur kjo foto sigurisht mundet me qenë edhe pjesë e ambientit tuaj familjar. Zymbylat shumë ngjyrash. Shumë. A dia një këngë më mirë e mbyll se në qytet? Ma mirë ku se në qytet, ma mirë ku në punë. A tha fitë në punë? Po normal që ma asi, tash imaginoni edhe se du më u lidh prap me zymbylat edhe ma mirë në punë se në qytet edhe me shtu ma shumë lula këtu. Ku është kujdeset ma mirë për lulat tek ne? Se shumë kam qef mi po, dhe shumë më pëlqen këta shumë gjyshat mi pas pjesë studios, e pse jo me ashtu edhe një bibliotekë, me pasuru pak studion tonë. Librat janë dekori më i mirë, po cilat fita pak më herë ta për plurin, në këtë rast është Nirmes Miura, pluri arresës. Duke uru me gjithë zamër që ju me pas një vikend bukur. Absolutisht, ne po kemi mi përcjell diçka që mundin me përmbyll shumë mirë ju një vikend, me shku me një vend që nuk ndodhet shumë larg qyteti Gjakovës. Për gjithë bashkëdhetarët ndoshta ku të vinë edhe kur kanë njerë po thonë ku më shku, është mirë me shku me vizitu vende atraktive, siç janë fshatrat tonë. Ka një natyrë të mrekullueshme. Pra natyrë ka njerëz të mrekullueshëm, njerëz punëtor që punojnë me djersë dhe fitojnë ato pak para për të siguruar për familjen të ardhura, për me kriju një të ardhme pak më të mirë për fëmijët e tyre, për shkollimin e tyre, për edukimin. Po prap se prap, fshatja ka aromën e vet, ka punë të mira që bën fshat. Edhe këto mas miri nëpërmjet shumë cikleve, ne ko pas kohë kemi përcjell disa fshatra, nëpërmjet Liridones, nëpërmjet gjithë atyre që ndoshta janë shumë orë punë, po që kthehen në vetëm disa minuta, po që juve ju bëjmë me i vizitu, edhe me u knaq. Liridona, Hekurani, Krenari, Armiri, kushdo që ka punu në këtë pjesë, unë juftoj me ndjek Molliçin, një pejsazh shumë i mirë dhe jo vetëm, po thash me u njoft edhe me pjesën e njerëzve, me u njoft me ato si çka ofron ky vend, çka ofron kjo Gjakovë. Nga zemra uroj të keni një vikend të bukur, unë ju le takim të hënën, mos e humbisni këtë reportazh që është i jashtëzakonshëm, edhe me qenë aktiv prej të hënës, mos harroni na kthehemi në orën 7, mos harroni sepse edhe vikendi është i mbushur me emisione shumë të mira që vlen të ndjeken nga ana juaj dhe që servohen pikërisht në televizionin ton. Po që të shëndet, mirupafshim.
Me hongër ushqim pejtine. Pra ndaj është shumë edhe kjo është në radhën aty në Vinë vizitorë, vinë gjemë blenë, nuk kom nevojë unë me dalë për dere veç krejt mjellë të ashitit në shpi. Gjyla na tregoi se nga bletët nxjerrë lloje të ndryshme të mjaltës, duke filluar nga ajo e livadheve, gështonjës,
Ora 7. Alarmi bën. Qupi gjumit. Qeli syt. Për kave bëtëtoj. Qupi gjumit. Ti qupi gjumit. Fillojmë ditën me ngjarje, kafe, llafe dhe plot storje interesante. Qupi gjumit. Ti qupi gjumit. Me Nitën, mëngjesi në Syri. Çdo ditë, e hënë deri të premten nga ora 7. Po madhe një macchiato thuj të letë.